Në vim të punës operacionale, me fokus goditjen e veprimtarive kriminale në fushën e narkotikve dhe si rezultati administrimit të shpejt të informacioneve nga inteligenca policore, të siguruar në vim të mega operacionit antidrog të goduar Tempo dhe 2, specialistët për hetimin e narkotikve arestuar në flagrancë shtetasin me inicialet DM 20 vjeç banues në Durrës. Ka kontrolli fizik, shërbimet e policisë i gjetën dhe i sekuestruan në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë narkotike kanabisativa të ndara në doza me qëllim shitje në zonat të ndryshme të qytetit. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.